Nana, një grup punimesh nisur që në vitin 1980 për të finalizuar si vjet me çeljen e ekspozitës në ambientet e galerisë FAB. Amësia është motivi parë dhe i fund, lidhja ngushtë e nënës dhe birit, e ndryshimet në kohë që si kanë shpëtuar faqeve të rrudhura dhe thinjave fisnike, përdorimi i harmonisë ngjyrave u jep zëndjesive për portretin dhe thellësinë e shpirtit të nënës, ndërsa piktori Zaim Elezi, përmes panelit dhe realizmit mjeshtëror, krijon disa qasje. Unë jam përpjekur të qëmtoj momentet më të bukura, më domethënëse, më përfaqësuese të nënës time, të marrë esencën e saj, karakterin e saj, atë çka ato e dallon, duke e konkretizuar në telajo. Kjo njëkohësisht bën edhe që e gjithë ekspozita të mos ketë përsëritje, të mos ketë të thuash momente të njëjta, por janë aq të ndryshme edhe si tematik, edhe si çaste, por edhe si ngjyrë, si teksturë dhe si mjet e shpresë. Ekspozitën Nana mund të shijojmë përmes dy historive, historinë e nënës dhe historinë e djalit, që rritet me vështrimin plot adhurim ndaj saj. Punimet flasin përmes detajesh dhe rrëfejnë për ndjenjën më të ngrohtë që njohë njerëzimi, atë të dëshurisë ndaj nënës që i ngjeson mrekullibërësit.